Organizatat jo qeveritare ka një rol të rëndësishëm në shoqërinë tonë. Veprimtaria e tyre ka kontribuar në vazhdimsi në përmirësimin e gjendjes së shoqërisë kosovare dhe ndikimi i tyre në legjislacion dhe tema të tjera konsiderohet kyç. Kështu thot Emra Cermjani nga OJQ Roma in Action. Vlerësoj që është shumë e rëndësishme veprimtaria e organizatave jo qeveritare pasi që ndikojnë temase edhe në ndoshta rifreskimin e mendjeve të institucioneve tona për të përmirësuar legjislacion apo bazën juridike për të ofru shërbimet e barabarta për të gjithë qytetarët dhe këtu na vlen të përmendim aktivizmin shumë të madh që shoqënia civile në Kosovë pikërisht ka kontribuar në përmirësimin e kësaj kauze dhe duke ndihmuar kështu edhe institucionet tona për të qenë sa më afër qytetarëve me projektet e tyre apo edhe me aktivitetet të cilat i realizojnë. Organizatat në komunën e Gjakovës, sipas Cermjanit, janë të gatshme të bashkëpunojnë vazhdimisht për kauzat që ngriten nga qytetarët. Vlerësoj tejmase komunën e Gjakovës dhe aktivizmin e organizatave jo qeveritare, të cilët në çdo moment janë të gatshëm të aktivizohen apo edhe të bashkëpunojnë mes vete për të ngritur kauzat të ndryshme me të cilën ballafaqohen qytetarët. Se bashkëpunimi në mes të organizatave është i rëndësishëm, thonë edhe nga Këshilli i Veprimit Rinor Lokal i Gjakovës. Bashkëpunimi është shumë i rëndësishëm dhe është jetik për mi përmbush qëllimet edhe për mi rrit ndikimin e veprimtarive që e kanë organizatat. Nëse ky bashkëpunim kishte qenë i efektshëm, na kishim shumë me ndo përvoja, me marë burime, një ori edhe për mi adresu sfidat komplekse që i ka komuniteti jonë edhe banorët e qytetit të Gjakovës. Në kalendarin e kombave të bashkuara 27 shkurti, njihet si dita botërore e organizatave jo qeveritare, që shënohet për të vlerësuar kontributin e OJQ-ve në shoqëritë demokratike.